aksidentojnë nënën e dy fëmijëve. Mbetet në burg Andrea Memollari, shoferi i cili dy ditë më parë pasi aksidentoi për vdekje dhurata priftin, u largua nga vendi i aksidentit. Report TV ka pyetur Memollarin nëse e ka parë apo jo dhuratën ditën kur e përplasi me makinë, por 20 vjeçari nuk dha asnjë koment për aksidentin. Ke një koment për aksidentin? Jo, mos jo. E pe dhuratën atë ditë që shtype? Pas hetimeve nga ekspertiza autoteknike, ka rezultuar se automjeti që shihni në këto pamje, i drejtuar nga Iriu në aksidentin tragjik, ka qenë në gjendje të mirë teknike, si dhe i kanë punuar të gjitha sistemet e drejtimit, përfshi edhe ato të frenimit. Sipas ekspertizës, aksidenti është shënuar me shpejtësinë 35 km në orë dhe vdekja e nënës së dy fëmijëve ka ndodhur nga shtypja e peshës së automjetit, i cili në rast frenimi mund të kishte shmangur pasoja tragjike. Nuk doja të shkaktoja këtë tragjedi, jam i penduar dhe i kërkoj falje familjes së viktimës. Në atë moment, më kapi paniku dhe në vend që të shtypja pedalin e frenave, shtypa pedalin e gazit. Mësohet të ketë deklaruar Iriu për para gjukatës. Gjatë seancës ra në sy mungesa e familjarve të Andrea Memollarit, i cili në pak minuta u tensionua në kafazin e hekur duke mbuluar fytyrën. Ndajti rëndon akuza aksidentit me pasoj vdekjen, dhe e largimin nga vendi i aksidentit, për të cilat rrezikon nga 6 deri në 21 vite burg.